Në kuadër të sezonit turistik, Drejtoria e Taksave dhe Tarifave Vendore pranë Bashkisë së Vlorës ka hartuar një plan të posaçëm masash me qëllim forcimin e kontrolleve në terren dhe garantimin e zbatimit të detyrimeve ligjore nga subjektet private. Plani është firmosur nga drejtoresha e këtij institucioni Eliverta Çapi dhe synon një administrim sa më efikas të taksave dhe tarifave vendore gjatë muajve me fluksin më të lartë të turistëve. Puna e inspektorëve është përqendruar në disa drejtime kryesore. Kontrollet kanë të bëjnë me zbatimin e taksës së fjetjes në hotele dhe strukturat akomoduese, verifikimin e hapësirave publike që shfrytëzohen nga bizneset, administrimin e plazheve, si dhe pagesën e detyrimeve vendore nga subjektet që ushtrojnë aktivitet ekonomik në qytet. Një pjesë e rëndësishme e punës së përditshme të Drejtorisë së Taksave dhe Tarifave Vendore mbetet mbledhja e taksave dhe tarifave, si dhe ndërgjegjësimi i bizneseve për përmbushjen në kohë të detyrimeve të tyre. Sipas institucionit, gjatë sezonit veror, intensifikohet dhe monitorimi në zonat turistike, ku aktiviteti ekonomik është më i lartë dhe numri i bizneseve që operojnë rritet ndjeshëm. Drejtoresha e Drejtorisë së Taksave dhe Tarifave Vendore në Bashkinë e Vlorës, Eliverta Çapi, thekson se institucioni që ajo drejton e konsideron biznesin një partner të rëndësishëm në zhvillimin ekonomik. Megjithatë, ajo nënvizon se ky partneritet shoqërohet edhe me detyrimin për të respektuar legjislacionin në fuqi dhe për të zbatuar të gjitha rregullat që lidhen me pagesën e taksave dhe tarifave vendore. Sipas saj, qëllimi i kontrolleve nuk është ndëshkimi i bizneseve, por krijimi i kushteve për një konkurrencë të ndershme dhe për një administrim të drejtë të hapësirave publike dhe të të ardhurave vendore. Bashkia synon që gjatë gjithë sezonit turistik të garantojë një klimë të rregullt biznesi, ku çdo subjekt të kontribuojë sipas detyrimeve ligjore, duke ndikuar njëkohësisht në përmirësimin e shërbimeve për qytetarët dhe vizitorët që zgjedhin Vlorën për të kaluar pushimet.